Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikimtë e këndshëm, së fundmi, Agron Llakaj dhe Monika Lubonja janë takuar për një drekë të veçantë, ku kanë diskutuar për projektet e ardhshme dhe për bashkëpunime të mundshme në skenën artistike shqiptare. Dy artistët që njihen për kontributin e tyre në televizion dhe teatr, kanë ndarë ide dhe vizione për projekte të reja që mund të sjellin një frymë të re në artin shqiptar. Gjatë drekës, Agroni dhe Monika kanë reflektuar mbi sukseset e tyre të kaluara, duke diskutuar për mënyrat se si mund të bashkëpunojnë në të ardhmen, qoftë në televizion apo teatr. Monika, e cila ka qenë mjaft aktive kohët e fundit, ka treguar se është e hapur për projekte të reja që do të sfidojnë dhe thellojnë talentin e saj. Nga ana tjetër, Agroni ka theksuar rëndësinë e mbështetjes reciproke mes artistëve, duke nënvizuar se bashkëpunimet janë çelësi për të sjellë prodhime artistike më cilësore. Kjo drekë ka krijuar entuziazëm në publikun e tyre të përbashkët, i cili pret me padurim të shohë se çfarë mund të sjellë bashkëpunimi i tyre në të ardhmen. Ndërkohë, të dy kanë ruajtur një atmosferë të ngrohtë dhe miqësore, duke ndarë jo vetëm plane profesionale, por edhe momente personale dhe kujtime nga përvoja e tyre në skenë. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.